çfarë kushte ka për pendimin. Duhet pendohet. Do të thonë, asesi mos e konsideroje se a unë s'kom bo gjo. A e ke përgoju, duhet të ndrysh vetën tënde se je fajtor. Nëse ai personi nuk e kanë dëgju për shembull, se ti përmendim ato, se kanë dëgju se e ke përgoju, ma lehet e ke. Atër duhet vetëm lutje të Allahut, në shënë o Zot, une pendohem për atë që e kom thonë, edhe që kështë i thush, edhe ati që me të cilin e ke përgoju atë, bisedosh edhe të thush une, dëshma se une jëmë pendu për atë fjalë që të kom thonë, që e kom përgoju filanin, kjo e dita, edhe e treta, të kërkush halallëk, nëse e ka kuptuar. Nëse nuk e ka kuptuar, atër çka? Të bësh hajër dua për atë personin që e ke përgoju. Do më thonë, dua të mirë, ti lutësh Allahu Zëreshanu që të udhëzoje atë personin. Hajër dua, dhe më përshanë.